jam Jozef, jam një seminarist. Prit pak, dëgjoj një herë djali. Jam mërzitur duke dëgjuar prifta, duke folur gjithmonë, duke bërë video. Tani, mjaft, mendoni gjithmonë që e dini me shumë se të tjerët. Jam Jozef, seminarist nga Malta, jezuit. Jezuit, çfar do me thënë? A jeni katolik? A jeni brenda kishës? Qa bëni? Me pas, ku është Malta? A je italian? Çfar ka për të thënë një huaj për ne shqiptare? Këtë drejt, por ti me pëlqen, sepse ke shumë pyetje. Si kam unë? Të kuptoj shumë mirë, sepse ne të rinjtë të gjithë luftojmë brenda nesh, edhe unë jam i ri, dhe luftoj brenda me e shpeshherë në heshtje mbi pyetjet, mbi fen, mbi jetën. Të paktën flet mirë shqipen, faleminderit. Prandaj jam Jozef, jam 20 vit, e shpresoj që mund të ecim, bëjmë këtë udhëtim bashkë, duke bërë disa pyetje, mbi jetën, mbi fen, mbi gjithçka që ne përjetojmë brenda neshë.